Vesh për mirë kështë ndiku, jo për keq. Mirë. Prietimi krejt që asoj edhe që ajo krejt që ka, ka ndodh jashtë, edhe menagjimi i krejt që asojnë, menoj që u punë për mu. Nuk e di për busin, po po menoj për mu ka qenë sfida më e madhe. Normal që konë mungesa Veronës më nana atë, normal që u konë sfid për mu edhe menoj që tani që po ndodhë jashtë, qysh është, që po bënë. Po so ka ndiku edhe hyrja jo të buc në Big Brother tek lidhja ju, i do me thonë, sa e ka forcu lidhjen, sa... Me ndiku negativisht, nuk ka ndiku. Me eshtu dashnin, normal që, po të anë e po, se të anë e këmë vrejtë sa më ngënë, sa e më kam rana, këmë vrejtë sa më ngënë Verona, po sështë nga ka ndiku për keqë, në shkasë. E po me nuk që kena me... Filimin, para se me dole, me nëjë shakit pjesë të i shakë, me ditë që pëndodhë i ashë, po kur dole, do më thonë e po, që vishë për mirë kështë ndiku, ju për keqë. Mirë. Po më intereson mu edhe diçka tjetër, sa po jeni gjelës për njërë tjetërin? A ekziston ende ndoshta gjelozia në lidhën në tuaj? Do me do, e ceke ma herët të Verona që normal ajo fillimi ka qenë pak ma i vështirë për mu ambientu me stilin e jetesës bucit që ka pas nightlife-in, jetën e natës, po tash do me thonë, a është stabilizu edhe që ajo pjesë, apo ende vazhdo në kjo pjesë ajë gjelozisë në shtam? Jo, shumë është stabilizu. Normal, gjelozia eksiston. Me raste, që tash konkretisht kove të fundit, ose në shta dy viteve të fundit, nuk është që kena pas në i rast që për një me kom gjelozu. Po, diçka që është me thonë, po... Jo shumë. Qështë i në mrana? Në mrana këtë i tërsa. Qështë jo i në mrana? Po, për du me thonë. Për jashtë, po fulli nuk është ka pas. Nuk kena të shka, kështë normal që... Atë kujtojtë, po sa shta kur ke li gjelozu për hirtë fundit për Veronën? Po, mëre? Hajde, tu në nëjë rase për nëjë interesantë. Po? Po, zdi të shka për me dola. Po, më nëjë jashtë i në konë. Normal që gjelozën se qdo moshë. Pa tjetër. O dukë shumë bukur të në njësa me gjelozur. Ama buti është shumë nuk e shprej, edhe nuk është një farë tipi që zdë bënë munia shu që po gjelozën, të lenë të lirë edhe me menu që... A e këtë ditë që të pjesën e që ka gjelozu dhe me thunë, atë ka të regua, krypë më ndivon. Po, edhe e di me mimika edhe mirë. Po, prap e ka normalja. Ok, i kom tash.